Në 2 sekunde, automjeti Golf 4 u merr jetën turistëve polak në aksin Shkodër-Lezhë në aksidentin e ndodhur para ditën e të premtes. Report Televizion ka siguruar video në përplasjes ku mjeti Golf futet në karburant pa ndezur sinjalin duke i prerë rrugën motorit me 2 turistët polak. Viktimat të kësaj ngjarje mbetën çifti Waldemar Makovski, 45 vjeç dhe Marta Makovska, 42 vjeç, ndërsa në pranga është vendosur shoferi automjetit, i cili rezulton se ka shkelur rregullat e qarkullimit rrugor. Në këtë aksident në Tiranë u mbajti edhe një marshim në kujtim të dy viktimave, si dhe një apel ndaj drejtuesve të mjeteve dhe policisë nga motoristët shqiptar. Jemi blerur sot këtu që të bëjmë një sensibilizim, një kërkesë për gjithë shoferët e makinave shqiptar, gjithashtu dhe motoristët, për sigurinë rrugore, për veshjet, për sinjalistikën dhe për gjitha gjërat. Ky mesazh është shumë i rëndësishëm për të gjithë drejtuesit e mjeteve, po sidomos për motocikletat, që nuk duhet nxitojmë, që duhet marrim gjitha veshjet që janë të përkatura për motorin, por i bëjmë dhe i thirrje shoferëve shqiptar që të kenë kujdes. Ai është një aks shumë i vështirë, është një nga akset me aksidente më të mëdha në Shqipëri. Kështu i kërkojmë ndihmë edhe policisë shtetit për këtë gjë. Aksi Shkodër-Lezhë dhe Lezhë-Tiranë konsiderohet si një ndër akset njolla të zeza për policinë rrugore, ndërsa 4 patrulla policie janë vendosur në monitorim, përfshirë edhe makinën inteligjente që kap te kalimet e shpejtësisë dhe shkeljet rrugore.